Komisioni Evropian publikon raportin Shqipërisë i hapen negociatat pasi shënoi progres me reformat, nënvizohet përplasje e qeveri presidencë. Sot manifestimi presidentit në bulevard, Ilir Meta pritet firmos dekretin para qytetarëve, policia në gatishmëri për të siguruar tumbimin. Kryeministri Rama kërkon mbështetjen e parlamentit për amnistinë e përgjithshme fiskale, formalizohet ekonomia, por kriminalët nuk përfitojnë. Kryeministri i Kosovës u dërgon letër presidentit Trump dhe sekretarit të shtetit Pompeo, i jep sqarime për heqjen e taksës dhe reciprocitetit. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Komisioni Evropian kërkoi vendeve anëtare të Unionit hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në raportin e progresit vlerësohet ecuria e reformës në drejtësi, veçanërisht procesi i vettingut. Dokumenti pasqyron edhe përplasjen mes qeverisë dhe presidencës për çështjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Komisioni Evropian ka rekomanduar hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në dokument theksohet se vendi ynë ka shtuar përpjekjet dhe ka arritur rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore. Për këto arsye, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ne rekomandojmë hapjen e negociatave sa më shpejt të jetë e mundur. Ne shpresojmë që Këshilli Evropian të hapë dritën jeshile paralelisht me metodologjinë e re. Shpresojmë që për metodologjinë të punohet nga të dyja palët. Metodologjia paralelisht me progres raportin e sotëm, i cili tregon qartë progresin e qëndrueshëm që është bërë në fushat kyçat identifikuara nga Këshilli, është një bazë e mirë për Këshillin për të marrë një vendim pozitiv 2 javët e ardhshme. Komisioni vlerëson përparimin e Shqipërisë në fushën e drejtësisë dhe reformës zgjedhore. Në rastin e Shqipërisë ne njohim progresin për zbatimin e reformës në drejtësi, procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, historikun e demonstruar në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, duke përfshirë edhe kur bëhet fjalë për kultivimin e kanabisit e trafikun e drogave të forta. Raporti gjithashtu vën në dukje çështje të tjera të rëndësishme të tilla si marrëveshja për të ardhmen e reformës zgjedhore, përpjekjet për të adresuar kërkesat e pabazuara për azil. Në progres raport analizohet edhe situata ku ndodhet gjykata kushtetuese. Komisioni vën në dukje përplasjen mes mazhorancës dhe presidentit të Republikës. Shqipëria po bën përparim për të rindërtuar gjykatën kushtetuese pas verifikimit të anëtarëve të saj dhe ka emëruar disa anëtar të rinj. Kjo do të krijojë baza që gjykata kushtetuese të rimarrë funksionalitetin dhe të rrisë besimin e publikut. Ekziston një mosmarrëveshje për një nga gjyqtarët e fundit e emëruar për shkak të një interpretimi të ndryshëm të procedurës së emërimit nga presidenti i Republikës. Komisioni i Venecias do të japë një opinion mbi këtë çështje. Raporti ndalet edhe tek dënimi i ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, ndërkohë që përmenden të gjitha rastet për zyrtarët e lartë për të cilët ende nuk ka një vendim përfundimtar. Në shtator 2019, një ish-ministër i Brendshëm u shpall fajtor për shpërdorim detyre nga gjykata e krimeve të rënda dhe u vë në provë për 3 vjet e 4 muaj, si dhe u ndalua të kandidojë në detyrë publike për 3 vjet. Në vitin 2019, patëm 90 raste të reja të ndjekjeve penale ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë, me 5 të akuzuar, krahasuar me 102 raste në vitin 2018 me 7 të akuzuar. Asnjë dënim përfundimtar nuk u dha. Edhe pse Brukseli ka rekomanduar 4 herë hapjen e negociatave, këtë radhë situata duket më optimiste, pasi presidenti i Francës Emmanuel Macron nga konferenca e sigurisë në Myni deklaroi se në rast se Komisioni Evropian jep rekomandim pozitiv, Parisi zyrtar do ta mbështesë. Ende mbetet për të parë se cili do të jetë qëndrimi i Holandës dhe Danimarkës, të cilat një vit më parë ishin kundër hapjes së negociatave. Edhe Kroacia, vendi që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, shpreh mbështetje për hapjen pa vonesa të negociatave me Shqipërinë. Gjatë vizitës në Tiranë, shefi i diplomacisë kroate u shpreh se Zagrebi zyrtar ka lobuar edhe tek vendet e tjera evropiane. Vizita e shefit të diplomacisë kroate Gordan Radman në Tiranë përkoi medaljen e progres raportit të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit. Në konferencën e përbashkët me Gent Sakaj, ministrin në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme, ai ritheksoi vendosmërinë e Kroacisë që gjatë vitit të presidencës së saj të Bashkimit Evropian dhe ka nisur negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. I wanted to show
Shprehim mbështetjen e qartë të Kroacisë për një vendim pozitiv për çeljen e negociatave pas një vonese të mëtejshme. E kemi shprehur me këmbgulje edhe te partnerët tanë evropian. Jemi të angazhuar për të marrë këtë vendim. Kjo është hera e tretë që Komisioni Evropian edhe një herë konfirmon se të gjitha detyrat e shtëpisë kanë mbaruar suksesshëm dhe tashmë është koha për të filluar procesin e bisedimeve për antarësim. Se një vendim pozitiv do të ishte një mbështetje shumë e vyer për fillimin e reformave të brendshme dhe një investim gjeostrategjik në ruajtjen e frymës euroatlantike në rajon. Në takim, ministri i jashtëm i Kroacisë u prit edhe nga presidenti i Republikës. Ilir Meta i tha kryediplomatit Gordon Radman se nën kushtet e Bundestagut janë treguesi krizës ku ndodhet Shqipëria dhe se zbatimi i prioriteteve të integrimit duhet të bëhet në përputhje me kushtetutën. Presidenti Ilir Meta mbledh sot pasdite në bulevardin qendror qytetarët në atë që e konsideron si manifestimi kundër grushtit të shtetit. Bashkë me të do të jenë edhe krerët e partive opozitare që e kanë konfirmuar tashmë pjesëmarrjen. Tubimi e kulmon me firmosjen e një dekreti nga Meta për mbajtja e të cilit nuk është zbuluar. Ilir Meta është i pari presidenti i Republikës së Shqipërisë që udhëheq një protestë kundër qeverisë. Sot në orën 17 kreu i shtetit do të jetë në krye të tubimit për mbrojtjen e kushtetutës dhe Republikës, që përbëjnë edhe motivin pse Ilir Meta ka thirrur qytetarët në protestë. Në mëngjes presidenti ka shfrytzuar rrjetet sociale për të bërë apelin e fundit për pjesëmarrjen në manifestim. Kreu i shtetit ka hequr paralele mes protestës së sotme e beslidhjes së Lezhës, duke bërë thirrje për një beslidhje të re përballë rrezikut nga qeveria, që ai e cilëson sekt mafios, pa fem, pa familje, pa dhe, që ka marrë peng të ardhmen e çdo shqiptari. Manifestimi presidencial është menduar të zgjasë 2 orë. E organizatorët janë kujdesur të lajmërojnë protestuesit të mbajnë në duar flamuj, kuqezi e mimoza. Pjesë e këtij tubimi do të jenë të gjithë liderët e opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish kryetari Berisha, kryetari i LSI-s Kryemadhi e të gjithë krerët e partive të tjera aleate. Kjo është hera e parë në 30 vite që Partia Demokratike nuk është udhëheqësja e protestave kundër qeverisë, por thjesht mbështetësja e një nisme që është marrë nga tjetër kush. Për më tepër, kjo është hera e parë që Partia Demokratike dhe Ilir Meta janë bashkë në një protestë. Mësohet se gjatë tubimit do të flasë presidenti i Republikës Ilir Meta e figurat shoqërisë civile. Momenti kulmor i protestës pritet të jetë firmosja e një dekreti nga ana e Ilir Metës para qytetarëve. Presidenca është kujdesur që të mos dalin informacione se çfarë dekreti do të firmos kreu i shtetit, por një nga dekretet që Ilir Meta duhet firmos këtë javë është ai për rrëzimin e ndryshimeve në ligjin për gjykatën kushtetuese. Lideri i opozitës Lulzim Basha u takua sot në drekë me ambasadoren amerikane Yuri Kim. Asnjë prej tyre nuk pranoi të sqaronte çështjet e diskutuara, po bie në sy fakti që takimi u zhvillua vetëm pak orë përpara nisjes së protestës në bulevard. Pak orë para protestës së Ilir Metës, lideri i opozitës Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me ambasadoren amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Basha e diplomatja amerikane kanë ndërkuar së bashku në një prej restoranteve në qendër të Tiranës. E të dy kanë preferuar të shmangin çdo koment për temat e diskutuara. Nuk kam komente, ne sapo zhvilluam një bisedë të këndshme me liderin e opozitës. Është gjithçka mes ne të dyve. Më vjen keq. Pata një bisedë shumë të mirë me mikën tonë dhe përfaqësuesin e aleatëve tanë strategjik të Bashkuar të Amerikës, një bisedë jashtëzakonisht mirë. Kjo është hera e dytë që lideri i opozitës Lulzim Basha zhvillon takim me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, prej momentit që ajo mbriti në Shqipëri. Forcat e policisë po ushtrojnë kontrolle në akset kryesore kombëtare. Burimet bëjnë me dije se po verifikohen personat që udhëtojnë drejt Tiranës pas dyshimeve se element problematik mund të shkaktojnë trazira në manifestimin e presidentit. Policia e Vlorës ka ngritur një pikë kontrolli në hyrjet e autostradës që e lidh atë me Fierin, me qëllim për të skeduar të gjithë personat problematik që janë nisur drejt Tiranës për të marrë pjesë në manifestimin e thirrur sot nga presidenti Ilir Meta. Policia gjithashtu ka ngritur post blok edhe në aksin rrugor Fush Kruj-Durrës dhe në Gjirokastër. Masat e policisë janë marrë për të blokuar të gjithë personat që janë piketuar nga uniformat blu, me dyshimin se ata mund të shkaktojnë trazira gjatë manifestimit. Ndërkohë që simpatizantët e opozitës janë nisur drejt Tiranës për t'u bashkuar thirrjes së presidentit për të mbrojtur sipas tij kushtetutën, mësohet se nga LSI e Korçës janë nisur afro 2500 persona të organizuar me autobus, ndërsa të tjerë me makina private. Edhe shumë qytetarë të Beratit janë përgjigjur thirrjes së Metës për t'u mbledhur në bulevard.
Mësohet se rreth 110 automjete nga PD dhe LSI janë nisur sot drejt Tiranës. Mbështetësit e opozitës janë nisur edhe nga qytete të tjera të vendit. Nga Lezhë, ku zhvilluan ceremoni për beslidhjen e Skënderbeut, ministri i Brendshëm i përgjigjet dhe thirrjes së presidentit Meta për tubimin në Tiranë, Sander Lesha tha se shqiptarët nuk kanë nevojë për asnjë beslidhje të re që bëhet për hallet politike. Është përkujtuar këtë të hënë 576 vjetori i beslidhjes së Lezhës. Zyrtar të shumt, si edhe personalitetet të ndryshme zhvilluan homazhe pranë obeliskut kushtuar beslidhjes, ku vendosun kurora me lule. Por në këtë ditë historike, ministri i Brendshëm Sander Leshaj zgjodhi të ironizojë presidentin Meta për tubimin e 2 marsit, duke theksuar se vendi nuk ka nevojë për një beslidhje të re. Ne si shqiptar nuk kemi nevojë besoj për beslidhje të reja. Ajo që kemi nevojë ne është që të ruajmë beslidhjen e vjetër. Sepse jo sa herë kemi hall do të bëjmë beslidhje të reja mbi parime të reja. Në fakt, vlera jonë qëndron si kom, si qytetar, si shqiptar, që ta ruajmë atë beslidhjen e vjetër, të pakorrigjuar, ashtu autentike si na la Skënderbeu, si na la princ shqiptar për të vazhduar në mesazhin e saj të madh që është një Shqipëri më e mirë, një Shqipëri europiane dhe një Shqipëri e denjë për të jetuar nga gjithë ne. Beslidhja e Lezhës është një nga momentet më të rëndësishme historike të Shqipërisë, pasi për herë të parë të gjithë princat shqiptar u bën bashkë nën udhëheqjen e Skënderbeut me qëllim mbrojtjen nga pushtuesit osman. Amnistia e përgjithshme konsiderohet një domosdoshmëri nga qeveria, përpasoi kryeministri Rama kërkoi miratimin e saj nga parlamenti. Por gjatë fjalës në kuvend, Rama sqaroi se nga kjo nisëm përjashtohen të ardhurat nga krimi dhe korrupsioni. Kryeministri Rama ka shfrytzuar seancën e posaçme për problemet e qytetarëve për të shpjeguar nismën për një amnisti të përgjithshme. Shefi i qeverisë ka kërkuar parlamentit të mbështesë këtë iniciativë, e cila kërkon 84 vota për të miratuar. Kjo është në interes të të gjithë qytetarëve që janë në emigracion, të gjitha familjeve që kanë lidhje me ata që janë në emigracion, të gjitha atyre që kanë jetuar me një biznes të vogël, apo të gjitha atyre që merren me biznes në Shqipëri. Nga ana tjetër, kryeministri ka shpjeguar se jo të gjithë do të përfitojnë nga kjo amnisti. Amnistia e përgjithshme do të jetë fiskale dhe penale, dhe do të votohet këtu me 84 vota, që nuk do ketë shans që të vi njeri dhe ta kthejë mbrapsh për arsye politike, por të gjithë ata që paratë e tyre i kanë nga krimi janë të paamnistueshëm. Ashtu si kundër janë të paamnistueshme të ardhurat e politikanëve dhe të rrethit tyre familjar, të gjykatësve, prokurorëve dhe të rrethit tyre familjar. Nga foltorja e parlamentit, kryeministri Rama ju drejtua qytetarëve në lidhje me koronavirusin, duke ju bërë apel që të kenë kujdes së pari nga media. Mos u alarmoni nga infodemia, qëndrojeni larg lajmeve dhe informacioneve jo zyrtare dhe vendosni maskë në vetdije për të përballuar rezultatet e klikimeve kuturu në për portale që flasim vetëm për vdekje edhe për fundin e botës. Fundi i botës nuk po afron dhe koronavirusi nuk kërcënon të sjellë fundin e botës. Shefi i qeverisë ka vënë duke se në Shqipëri nuk ka ende asnjë rast me koronavirus. E Ministria e Shëndetësisë është gati të përballojë çdo situatë. Ndërkohë, Ministria e Financave po përgatit detajet e amnistisë fiskale, Ministri Anila Denaj pohoi se ky dokument po konsultohet me ekspertë të huaj që do të sigurojnë edhe instrumentet e duhura për të formalizuar ekonominë. Pas nismës së prezantuar nga kryeministri për amnistin fiskale, qeveria pritet të nisë një konsultim me ekspert ndërkombëtar me qëllim hartimin e një drafti sa më pak të kundërshtueshëm. Kjo është një nisëm e cila nuk është për herë të parë që bëhet në një vend. Edhe në vende tjera
të cilat ne do t'i marrim si referencë për t'i parë në procesin që jemi duke punuar. Sigurisht kjo nisëm do përfshi dhe ekspertë huaj, pra do t'jetë brenda standardeve ndërkombëtare dhe synon që të përmirësoj një aspekt tjetër drejt formalizimit të ekonomisë. Duke dhënë disa detaje paraprake mbi këtë nisëm, ministri Anila Denaj tha se legalizimi i parave të padeklaruara, si nga individët ashtu edhe nga biznesi, do të kryhet nëpërmjet një takse e cila do të jetë e leverdishme. Është një tarife ulët e cila do të mundësonte që për atë kohë që do të jetë pjesa e amnestisë të realizonte deklarimin e aseteve kundrejt realitetit dhe të ketë mundësi që të japi një frymarrje edhe biznesit drejt formalizimit të tij dhe drejt zhvillimit, sidomos të bizneseve të mesme dhe të larta dhe drejt tregjeve të kapitalit. Kjo nuk bëhet vetëm për sot, bëhet për një zhvillim ekonomik dhe të instrumentave të tij në 3 deri në 5 vjet. Por pikpyetja më e madhe që shoqëron këtë nisëm është se si do të bëhet ndarja mes parave të ligjshme dhe atyre që vijnë nga aktivitete të jashtëligjshme. Kjo diferencë është e qartë për ne, do të jetë mirë markuar, do të jetë me instrumenta të diferencuar. Dhe në këtë aspekt mendoj që do t'i bëj mirë gjithë procesit konsultimit publik, i cili sigurisht nuk do të jetë shumë i gjatë, por do të jetë me gjithë grupet e interesit. Sipas ministres, drafti përfundimtar mbi amnistin do të jetë gati në pranverë. Kjo nisëm vjen pas ligjit të fiskalizimit, që sipas zyrtarëve të ministrisë janë 2 masa që do të shërbejnë për formalizimin e ekonomisë. Forca e ligjit u kërkon 2 personazheve të njohur të botës së krimit të justifikojnë pasuritë e tyre. Bëhet fjalë për Aurel Hoxhallarin dhe Elidon Kotorin, i pari akuzuar për organizimin e atentatit ndaj Devi Kasmit, ndërsa i dyti i dënuar për vrasje të trefisht. Aurel Hoxhallari dhe Elidon Kotori janë 2 emrat e rinj që janë vendosur në lupën e operacionit Forca e ligjit për të deklaruar pasurinë brenda 48 orësh. Hoxhallari dënuar për vrasje, armbajtje pa leje dhe për trafik të drogës është një emër i njohur për drejtësinë. Ai akuzohet për organizimin e vrasjes së Devi Kasmit. Ky i fundit u ekzekutua nga Eftimius, vrasësi me pagesë nga Greqia. Në vitin 2015, ai dhe kushëriri i tij janë arrestuar nga policia si porositës të dyshuar për atentatin ndaj mikut të Emiliano Shullazit, pajtim serianit tek rruga e Kavajës. Personi i dytë, Elidon Kotori, është gjithashtu i dënuar për vrasje dhe armbajtje pa leje. Kotori gjatë viteve 2000 ishte një nga emrat më të lakuar të drejtësisë, pasi ekzekutoi 3 persona. Krimi i trefisht ndodhi në 11 janar 2000 në afërsi të shkollës Vasil Shanto dhe kishte në shënjesër Andi Hasanin. Përveç tij, në këtë atentat u vranë edhe 2 persona të tjerë, Gazmen Zeneli dhe Sokola Lushi, si dhe mbeti i plagosur Grigor Stefani. Nga një i dënuar me burgim të përjetshëm, Kotori i shkoi në gjykatën e Strasburgut dhe u njori rishikimi i çështjes. Pas rishikimit, ai fitoi zbritje të dënimit të përjetshëm dhe u dënua përfundimisht me 25 vjet burg. Gjykata e Tiranës ka kaluar për gjykim dosjen penale ndaj ish-deputetit të Partisë Demokratike Kleviz Balliu. Për gjykim ka kaluar çështja edhe për 4 nga banorët e Unazës së Re që kanë qenë aktiv gjatë protestave. Akuzat që rëndojnë mbi këta persona janë kundërshtimi i forcave të policisë dhe tubimi i palishëm. Përkohësh banorët e zonës Unazës së Re, banesat e të cilëve u prekën nga zërimi i rrugës, kanë protestuar për mbrojtjen e pronave dhe një nga mbështetësit e kauzës së tyre ka qenë edhe ish-deputeti Kleviz Balliu. Një punëtor humbi jetën dhe një tjetër u plagos rënd kur një mish shpërtheu në një nga guroret e Krujës, shkak dyshohet se u bë pakujdesia, ndërsa policia arrestoi 3 persona për shkelje të rregullave të sigurisë në punë dhe përdorim të lëndëve plasëse pa leje. Një 55 vjeçar humbi jetën dhe një bashkëmoshatar i tij mbeti i plagosur si pasojë e shpërthimit të një mine në një gurore në fshatin Kurçaj të Krujës. Viktima është Aslan Jaupaj. Ai ishte duke montuar minat së bashku me kolegun e tij Gani Demushaj, ku dyshohet se aksidentalisht u ka shpërthyer njëra prej tyre. Përpasoj humbi jetën në vend Aslan Jaupaj, ndërsa mori plagë të rënda punëtori i gurores, i cili kishte vetëm 2 ditë që ishte punësuar. Pas ngjarjes së rëndë, policia arrestoi 3 persona, mes të cilëve përfaqësuesin ligjor të gurores dhe 2 punëtorë, ndërsa shpalli në kërkim administratorin dhe drejtuesin teknik. Ata akuzohen për shkelje të rregullave në punë, si edhe mbajtje pa leje të lëndëve plasëse.
Një dyqan celular është u grabit mëngjesin e së hënës në Berat. Autorët hynë me forcë në ambientet e biznesit duke thyer derën dhe xhamat. Autorët arritën të merrnin një shumë pararsë dhe një numër të konsiderueshëm aparatësh celular. Policia nuk ka mundur të gjejë deri tani asnjë gjurmë të autorëve, ndërsa ka sekuestruar kamerat e bizneseve për të identifikuar grabitësit. Shtatë kambis që ushtronin veprimtari të jashtëligjshme janë ndjekur penalisht nga policia e Tiranës. Sipas uniformave blu janë realizuar me sukses 2 operacione kundër informalitetit, kryesisht pranë zonës së Bankës së Shqipërisë. Policia shton se janë sekuestruar 21 milion lekë, 23.300 euro dhe 9.500 dollar. Kontrollet e befasishme janë realizuar për të goditur të gjitha pikat e këmbimit të vlerave monetare pa licencë. Albin Kurti kërkon ndihmën e presidentit amerikan për dialogu. Në një letër drejtuar Donald Trump, kryeministri i Kosovës kërkon që SBA të monitorojë procesin me qëllim që palët t'i përmbahen zotimeve. Ndërkohë parlamenti është mbledhur në një seancë të jashtëzakonshme me kërkesë të opozitës që kundërshton heqjen e taksës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dërguar një letër presidentit të SBA-ve Donald Trump dhe sekretarit amerikan të shtetit, lidhur me pozicionin e qeverisë së tij për dialogun Kosovë-Serbi dhe taksën ndaj mallarëve serbe. Kurti thekson se qeveria është e përkushtuar për zgjidhjen e çështjeve të mbetura pezull me Beogradin zyrtar, që do të kulmonte me njohjen reciproke mes dy vendeve. Qeveria ime dhe unë jemi të përkushtuar për zgjidhjen e çështjeve të mbetura ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Ne mbetemi të bindur se kjo duhet bërë brenda procesit të dialogut, i cili do të kulmonte me njohjen e ndërsjellë të dy shteteve. Kurti shpjegon se taksa ndaj mallarëve serbe do të pezullohet duke filluar nga 15 marsi, me shpresën se veprimet e Kosovës do të kthehen me reciprocitet nga Beogradi. Duke nisur që nga 15 marsi ne do të fillojmë heqjen e tarifave për mallrat nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, të cilat janë vendosur nga qeveria e kaluar. Fillimisht do hiqen tarifat për lëndët e para. Këtë e bëjmë si shprehje të gjestit të mirë diplomatik dhe si shenjë për përkushtimin ton për të punuar më afër Shteteve të Bashkuara në dialogun me Serbinë. Ne besojmë se veprimet tona do të kthehen me reciprocitet nga Beogradi dhe presim largimin e të gjitha barierave jo tarifore për tregtinë me Kosovën, si dhe të ndalojë fushatën për shnjohjen e Kosovës. Ne po ashtu ftojmë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian për krijimin e mekanizmave monitorues dhe sanksionues për të siguruar që të dyja palët i përmbahen zotimeve. Por ndërsa kryeministri ka hedhur hapin e parë me qëllim normalizimin e marrëdhënieve dhe rifillimin e dialogut, Kuvendi i Kosovës ka nisur seancën e jashtëzakonshme. Kreu i PDK-s Kadri Veseli ka akuzuar kryeministrin Kurti se po rrezikon sovranitetin e vendit. Unë do ta konsideroja më shumë se serioze, do ta konsideroja diçka që ky njeri paraqet të rrezik për shtetin e pavarur së brendë në Republikën e Kosovës, për sovranitetin, për integritetin, për të ardhmen e vendit tonë. Ndërsa në kuvend po vijon seanca e jashtëzakonshme, 4 aktivistë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës u arrestuan, pasi vendosën një arkivol me mbishkrimin e reciprociteti, si mesazh për kryeministrin Albin Kurti. Seanca e jashtëzakonshme po mbahet pas kërkesës së 41 deputetëve të partive opozitare kundër vendimit të Albin Kurtit për pezullimin e taksës 100% ndaj mallarëve serbe. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këto, mirupafshim.